Mirë, në lidhje me vendimin e qeverisë Kosovës për heqjen e dinarit, por gjithashtu edhe mbi reagimet që ka pasur në Beograd nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vuçić, i cili ditën e sotme në orën 3 ka pasur edhe një komunikim për mediat, do të kem një bashkëbisedim me zotin Dušan Janjić, analist. Zoti Janjić, mirëmbrëma, faleminderit që jemi së bashku. Përshëndetje juve. Ka pasur një fjalim nga ana e presidentit serb Aleksandar Vuçić ditën e sotme përpara mediave, por edhe qytetarëve. Sigurisht tema kryesore ka qenë tërheqja e dinarit nga territori i Kosovës. Përveç se ka akuzuar, a është deklaruar se do të marrë masa për diçka të tillë? Basically, President Vučić widespreaded the picture. Kjo ishte në përgjithësi një pikpamje e zgjeruar e presidentit Vučić to basically discuss the more wider problems. për të mbuluar çështje më të mëdha se dinari. In that element, he interpreted the possible Ai gjithashtu interpretoi pasojat e mundshme të implementimit të vendimit për dinarin nga Banka e Kosovës dhe sipas tij dhe sipas presidentit Vučić, synimi kryesor i qeverisë Kurti është pastrimi etnik i territorit, që do të thotë se është diçka jo shumë e përshtatshme për situatën në këto momente, por Vučić po përpiqet të përforcojë pozicionin e tij për takimin e radhshëm të dialogut. Po, në gjykimin tënd, zoti Janjić, a është ky vendim një mënyrë për spastrim të komunitetit serb në veri të Kosovës? Në tërësi, si e keni parë këtë vendim të qeverisë Kurti? I could say that I have the different approach, but I have the understanding. Kam një qëndrim ndryshe, një qasje ndryshe nga ajo që po thot Vučić. Por sa i takon lëvizjes në parim, ne në thelb kemi një problem në Kosovë. Ne dim që sistemet deri më sot kanë funksionuar duke bashkëpunuar me Serbisë dhe Kosovës. Dhe në dijenin time shumë njerëz që merren me tregti i kanë kërkuar qeverisë Vučić dhe jo vetëm, por edhe qeverisëve të tjera që ta vendosin këtë çështje në tryezë, që ta diskutojnë me Prishtinën. Vetë Kosova, sa i takon asaj, ka një sistem pagese jo të integruar. Dhe më duhet të them diçka. Nuk është Kurti ai që vendosi të promovonte euron në Kosovë. Por ishte BE në vitin 2003 që ishte një nga kolonat e funksionimit të Kosovës së së kohe. BE vendosi që mes lekut shqiptar, dinarit dhe euros, vetëm euro do të mbetej si monedhë, si valutë për blerjet e brendshme. Dinari u tolerua
and that Serbs were Dhe serbët, more present, and many Albanians used the dinars. But that por was edhe not the shumë final shqiptarë përdorin dinarët. Unfortunately, Fatkeqësisht, Belgrade and Pristina Beogradi spent dhe the Prishtina and European Union has the responsibility for that. e kalojnë European kohën Union dhe për këtë ka përgjegjësi Bashkimi Evropian, did not insisted on the që nuk dialogue about insiston tek dialogu për that. And këtë just not to çështje. spread the story. I think that is the not last time. This last Mendoj time se passed, kjo but nuk është hera e fundit. That issue must to be discussed Kjo on çështje duhet të diskutohet në dialogue. And dialog group is the right. dhe grupi i But Quintit talking ka about të the, drejtë. Moves of Kurti government. Por sa i takon lëvizjes së qeverisë Kurti, në thelb ishte një lëvizje e njëanshme që nuk llogariti pasojat, po që në fund të fundit shkon në drejtimin e duhur. Në Kosovë nuk mund të tolerohet një sistem i dyfish, sepse nuk është në interesin e ekonomisë së Kosovës dhe as në atë të bashkëpunimit me Serbinë. Në disa pjesë të vendimit të tij, kryeministri Kurti kishte të drejtë. Ai e politizoi çështjen, dhe sipas ambasadorëve të Quintit, ai nuk u konsultua fare me ndërkombëtarët. Po. Nëse është e vërtet, atëherë kemi të bëjmë me një neglizhim ndërkombëtar dhe që do të kalojë me pasoja. Ajo që duhet të diskutohet në dialog nuk është thjesht pagesa, sistemi i pagesave me Serbisë dhe Kosovës, por është koha që ka kaluar dhe kjo çështje nuk është diskutuar. Fatkeqësisht, Kurti nuk mund të akuzohet. Po, zoti Janjić, ju e thatë, është një vendim në fakt i drejtë nga ana e kryeministrit Kurti, ama i një anshëm. A parashikon probleme me tërheqjen e dinarit nga pjesërisht veriu i Kosovës? Problemet janë të natyrshme, në thelb të padukshëm, por janë. Jam i sigur se Serbia nuk ishte e përgatitur për këtë. Kjo lëvizje nuk i takon vetëm Kurtit, po i takon edhe grupit të Quintit. Dialogu të Brukselit, një dialog që është pa transparencë dhe është e rrezikshme kur njerëzit nuk informohen dhe ata nuk kanë dieni që duhet të pranojnë disa masa. Tani kemi një dramë të re. Nuk është se kemi të zgjatjen për përmbushjen e vendimeve të Bankës Qendrore. Por Serbia mund të organizohej për të paguar qytetarët që financiarisht janë të varur prej saj. Por tani duhet të shqyrtoj se si ta bëj këtë. Plus që ka edhe njerëz që marrin paga të dyfishta, edhe nga qeveria e Kosovës, edhe nga qeveria e Serbisë. Nuk ka të është një çështje që nuk ka të bëj vetëm me rrogat dhe pensionet.
Por se çfarë ndodh me parat e tjera? Pasi kemi një lloj zone të gjelbër nga e cila është përdorur nga pala kosovare për të pastruar para. Monetary measure is opening serious social human rights problems. Dhe në aspektin e të drejtave të njeriut, kjo është një lëvizje që shkakton probleme, por edhe ka hapur kutinë e Pandorës sa i takon pastrimit të parave. Ndaj nga ky moment do t'ishte mirë që të ndalohej dhe të shtyhej lëvizja dhe të mos haroheshin problemet që ka hapur Kurti, të cilat duhet të zgjidhen, duhet të negociohen. Dhe unë mendoj që për dialogun Lajçak dhe Borrell nuk kanë qasjen e duhur. Dhe Vuçiç, për këtë arsye, Vuçiç i drejtohet Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Tani do të shohim se si do reagojnë aktorët e tjerë lidhur me këtë çështje. Zotjaniç, ndërkombëtarët e kanë kundërshtuar edhe më herët, por gjithashtu edhe gjatë këtyre 2 ditëve që ka hyrë në fuqi, pra kufizimi i dinarit. Ju mendoni se do të riqet ky vendim i njanshëm sipas jush nga ana e qeverisë Kosovës dhe nëse jo, parashikon sanksione të tjera për Kosovën? Në këtë moment, çështja kryesore nuk janë sanksionet për Kosovën. Çështja është si të menaxhohet çështja me Kurtin. Zgjidhja më e mirë është që të thirret për zgjedhje të parakohshme. 2024 mund të jetë viti i zgjedhjeve për shumë vende, përfshirë Serbinë, ku mund të përket përsëritje të zgjedhjeve. Ndaj mund të ketë edhe në Kosovë. Opozita në Kosovë nuk ka folur për këtë, pasi dëshiron që Kurti t'i atribuoj Kurtit përgjegjësinë për ato që mund t'i quajmë punët e pista. Dhe kjo është e rrezikshme. Nga ana tjetër, Serbia kërkon mbledhjen e Këshillit të Sigurimit. Dhe çështja këtu në anën tjetër nuk është edhe ajo e sanksioneve ndaj Serbisë, që do të detyronin atë të kthente kokën nga Rusia dhe Kina. Por grupi i Quintit duhet ta kuptojë se dialogu dhe zgjidhjet që mund të arrihen mes si bazohet tek rezoluta e Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Bisedimet duhet të përfundojnë me një marrëveshje mes BE-s dhe Serbisë në mënyrë që të shmanget përshkallëzimi. Nëse grupi i Quintit
Nuk informohet sakt nga Vuçiç në një kohë kur nuk e dim se cilët kanë qenë reagimi i tyre. Atëherë nga kjo varet nëse Kuinti do t'i bashkohet vendosjes së sancioneve ndaj Serbisë. If that will be blocked by the West, surely Russia will Nga ana tjetër, Rusia do të ngrej pretendimet e saj, duke akuzuar Kuintin për veprimet e njëanshme. Dhe Rusia do të kthehet në Ballkan. Jam I sigurt për këtë dhe jam po ashtu I sigurt që amerikanët janë në dieni të kësaj lëvizjeve të Rusisë. Dhe Vuçiç nuk do Vuçiç nuk do të ndërmerrte lëvizje pa u konsultuar. Aktualisht rrezikojnë momentin për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Rrezikojnë vazhdimin e dialogut dhe të kemi probleme me geostrategjike të cilat mund të vinë nga ndikimi I Rusisë, Kinës, por edhe I Shteteve të Bashkuara. Mund të vinë për të gjitha rajonin. Shpresojmë që gjërat do të bëhen më mirë. Zoti Janjić, kur thoni Rusia do të kthehet në Ballkan, për çfarë e keni fjalën? Kohëve të fundit në fakt është përfolur për ndikimin e saj në mënyra nga më të ndryshme në disa prej vendeve të Ballkanit perëndimor, por kur thoni Rusia do të kthehet në Ballkan si pasojë e këtij tensioni, këtij vendimi nga ana e qeverisë së Kosovës, për çfarë e keni fjalën? Surely Russia has the chance. Rusia I ka mundësitë për të thënë diçka. Dhe për këtë, është çështja e një letre të cilën Vuçić ka deklaruar se do t'ia u dërgojë Moskës dhe Pekinit për të diskutuar çështjen në Këshillin e Sigurimit. Po. How is a duty to report to Security Council. And meaning that is Dhe kjo do të thotë way for the America to join. Unë shpresoj që Amerika të ndërhyjë dhe të ndalojë Rusinë. Nëse nuk do të ketë bisedime, atëherë Rusia do të përfitojë avantazh. Among the others on its proper agenda, asking for Rusia do të kërkojë rivendosjen e grupit të Ballkanit që është Kuinti plus Rusia. Dhe ky është një skenar I keq. Skenari tjetër, nëse perëndimi I bashkohet thirrjes së Vuçić për mbledhjen në Këshillin e Sigurimit, gjithçka mund të përfundojë me një raportim në selinë e OKB-s. Sidoqoftë me këtë lëvizje, Rusia është e dukshme në derën e kthimit, nëse mund ta quajmë kështu. Dhe të gjithë faktorët duhet të mendojmë për këtë. Dhe bëhet fjalë që të mos mendoj vetëm për Vuçić, por është diçka që na prek të gjithëve ne që jetojmë në Serbi. Dhe Vuçić duhet të ndajë mendjen, nëse do të shkojë drejt lindjes apo drejt perëndimit. I hope will not be wrong. They know better than me how to manage situation.
And anyway, that call of Sidoqoftë, thirrja e Vuçić must be, how to say, not ignoring. Thirrja e Vuçić nuk duhet injoruar, According to the letter, to open discussions, but to prepare. duhet hapen diskutime, por palët duhet të jenë të përgatitura. Or one, how to say, one voice. Dhe grupi i Kujtit të dalë me një zë të vetëm, Duty of Security Council. That is the duty. Normalization is in the sepse hand of General Assembly. normalizimi i marrëdhënieve nuk është vetëm në duart e Këshillit të Sigurimit, por edhe në duart e Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s. In which EU is Ajo ka kaluar një rezolut për dialogun që parashikon që BE të jetë lehtësuesi i tij. that is the way to escape the direct. Kjo është mënyra se si mund të shmanget kthimi i Rusisë. Po, zoti Janjić, kam edhe një pyetje të fundit. A ka folur gjatë komunikimit të ditës së sotme me mediat, me qytetarët, presidenti Vuçić për fondet që dërgon në veri të Kosovës me këtë ndryshim, me hyrje në fuqi të, le themi, kufizimit të dinarit atje, do të vijojnë këto fonde të çohen? When Vucic opening the question of the payments, Kur Vuçić hapi çështjen e pagesave, package of the education, meaning ai hapi minority rights of Serbs, çështjen e arsimimit education, cultural, health të institutions, serbëve plus për police institucionet shëndetësore, brutality foli për një against the brutalitet people policor, in the last 3 days. Plus, he added that agenda plus on the, how to say, shtoi agendën security council, security risk. But what is problemin e he sigurisë, that pra is in the cila hand është of pika e states, tij. not that is in the hand of states, American states to use. Që do të thotë se gjërat janë në duart e shteteve amerikane dhe jo të kurtit. Mbrapa kësaj është çështja e NATO-s, pasi niset nga ngjarja e Banjskës, përgjegjësia për Banjskën. The crisis, but not the problems, serious problems, they could neglect it. Amerika nuk mund t'i neglizhojë këto probleme. Vucic will be obliged to go on Nëse nuk I neglizhon, one day that they could not be without the Vučić do detyrohet të that is the shkojnë në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s. we react because America states are basically the main garant of security in Europe. Shtetet të mos harrojmë se Shtetet e Bashkuara janë garantuesi kryesor I sigurisë në Evropë. Në shumë vende evropiane ka lëvizje proruse. Dhe në një moment, presidentit Vučić do t'i duhet të analizojë jo vetëm normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën dhe antarësimin e Serbisë në NATO, por do të mendojë edhe vendosjen e sanksioneve ndaj Rusisë. Serbia is not so big player. And Russia could use that kind of the players, Dodik, Rusia mund të përdor lojtarë si Dodik, Vučić apo Orban, direct conflict with the West about the Western Balkan. por kështu mund të shkojë situata mund të shkojë drejt një konflikti në Ballkanin Perëndimor. Nisur siç ka ndodhur në Ukrainë, siç ka ndodhur konflikti në lindjen e mesme. Russian Federation. That's for that, I think now is the appropriate way for diplomacy, time for diplomacy. Ndaj tani është koha për diplomaci e cila duhet të ndiqet me filozofinë e dialogut, siç tha edhe Vučić, por cilin dialog? Sa më përket mua, duhet një dialog duhet dialogu
që u prezentua nga Mogherini dhe që Lajçak nuk e ka ndjekur. Dhe ky është një problem për mendimin tim. On the line of normalization about the stabilization of the peace and the normalization. Stabilizimi i paqes dhe më pas normalizimi i marrëdhënieve që formalisht lehtësohet nga Bashkimi Evropian, kërkon rëndësinë që Washingtoni, Londra dhe Brukseli të flasin me të njëjtin zë. Qartë. Zoti Janjić, falenderoj shumë për këtë bashkëbisedim, të uroj një mbrëmje sa më qetë. Faleminderit juve, jeni të mirëpritur.